Kam kënaqësi si shumë madhe që të kem një nga ato personazhe që unë do i quaja si personalitetet e ekranit shqiptar. Për shumë vitesh tashmë na bën shoqëri në forma të ndryshme, për shumë vite ka qenë shumë shik, herë të tjera e kemi parë më sportive, së fundmi e kemi parë edhe të intervistoj Klevion. Njësoj e bukur, njësoj charmante, njësoj kënaqësi për të dëgjuar si në rolin e intervistueses edhe mbi gjitha të intervistueses nga të intervistuarit nga ato personazhe që me të vërtet mund të rish për orë e orë të tëra ti dëgjosh edhe nuk ngopesh kurrë. Fjodora Fjora, faleminderit që jeni në atë maulonën. Ne ulon shumë faleminderit. Ti e di që të dua fort. Po sa herë që më fton edhe marr këtu një moment kur më ke ftuar kur keni qenë së bashku po, me Fatun për të njëjtën ndjesi kam patur, unë keni prezantuar dhe vlerësoj zakonisht shumë çdo fjalë që thua për mua se nga të njëherë në këtë garën e madhe të intervistuarit dhe të intervistuar, është gjithmonë ai momenti që humbasim me veten dhe nuk e dim ndoshta çfarë përfaqësojmë për tjerët. Po për një kolege si puna jote e vlerësoj shumë çdo fjalë që the. Faleminderit. Falenderoj për për këtë që thua sepse jo të gjithë janë mirënjohës kur dikush i bën një kompliment, kur dikush e thot një realitet, sepse ndonjëherë i marrim për të mirë qëna, që unë jam më e mira, unë jam më e zgjuara, unë meritoj shumë, unë meritoj çdo gjë që kam. Ti je, si e ke këtë marrëdhënie me modestin? Paniku më kap në fakt në çdo fjalë që theti, sepse në momentin që po bëja prezantimin tim, fillova më një herë të bëja një llogari vetes që jam vërtet në këto parametra që Aulona thot, por një që ta them me siguri, Aulona. Kam punuar shumë, shumë për të qenë këtu ku jam. Punoj çdo ditë, duke marrë jo më larg se kjo dita e sotme kur njëra pas tjetrës më duhet të mbyllja shumë emisione, të mia, intervista, mbledhje me stafin, duke sakrifikuar familjen deri diku për të ardhur dhe për të qenë këtu përballë teje me dëshirën dhe me frikën e madhe që a do jem e shlodhur mjaftueshëm, flas nga ana mendore dhe nga ana impenjimit për të thënë dy fjalë. Që ato që i themi ne sot me mëndës, sepse flasim shumë të gjithë, gara e emisioneve në është bërë kaq e madhe, prurjet janë kaq të ndaja dhe njërzit janë lodhur, në shohin, në rishohin, që kemi për të thënë? Kjo është gjëja që më lodhë më shumë të këto kohë me veten time dhe të falenderoj edhe njëherë për mënyrën se si e për cilë imazhin tim, po sfidat janë të përditshme, sepse jetojmë në një botë ku prurjet e reja, teknologjia, çdo gjë na vënë në sfidë me veten, kështu që jemi të detyruar të mbajmë ritmin. Apo të bëjmë dhe intervistë Klevios, pse jo? Se këtu do dalim pak nga pak. Ishte një sfidë të nisje një emision të përditshëm, pak më ndryshe nga formati dhe nga natyra e emisioneve që ti ke bërë. Ke qenë gjithmonë e fokusuar tek arti, tek kultura, tek ato personazhet elitar që për fat mirë gjenin dhe hapësira të tilla për të dalë në ekran edhe. Kjo është një tjetër falënderim që të bëhet, sepse është e vërtetë. Unë vetë kam shumë ditë që merrem me showbiz dhe ishin personazhet e këngëtarë, televizion, ndërsa me artin merre Fjodora dhe shumë pak të tjerë. Ndërkohë që prej më shumë se një viti tashmë, je dhe ti që merresh me të gjithë. Me të gjithë, tamam, e ke thënë mirë, me të gjithë e me çdo gjë përveç politikës, duhet ta theksoj këtë gjë, se s'kam ditur asnjëherë të ri politikës siç duhet, kështu që me sa kam kuptuar me këtë sfidë që është një emision i përditshëm, unë nuk e kisha menduar kur vete në një emision të përditshëm, pra e kisha vën vetes atë etiketimin e një njeriu që del një herë në javë dhe bën atë gjën e vet dhe Mati deri diku i kisha dhënë për shtypje njerëzve që shiko se kjo bën atë gjën që ditë bëj atë emisionin e vet prej shumë vitesh. Të marrësh artist, të gjithë e dim që nuk ka gjinim më të vështirë njerëzish se sa të kesh të bësh me artistët. Aq edhe sa e bukur sepse sigurisht ata janë intelektual, do apo nuk do ti nga intervistash me ta do vjedhësh diçka, do dëgjosh diçka, do mësosh diçka, të cilën sot e ke mundësinë ta marrësh nga librat ose e ke nga këta njerëz që performojnë dhe sjellin artin e tyre. Në rastin tënd showbizi është shumë i vështirë. Unë të rjetën time e kam vlerësuar punën që ju bëni sepse më besoj që ata personazhet showbizit janë akoma më të vështirë edhe për faktin se ata mund të jenë shumë të mirë në artin që bëjnë, por kanë më të vështirë ta shpërfaqin veten kur vjen puna tek intervistat. Kurse me artistët duhet hyrësh në labirintet e tyre intelektuale dhe nëse nuk i pëlqen një pyetje, ta kthejnë shumë fort pas, dhe gati dhe të intimidojnë, të kompleksojnë, në momentin që shohin që një njeri që është përpara tyre është i papërgatitur.
Sfida me të përditshme, për fatin tim të mirë, duke patur këtë gjë në parasysh, erdhi me një ekip. Unë e kërkova shumë formulën, kur më propozuan atko nga ish drejtori Martin Leka i RTS-s, mendova, përballesh me një pasdite ku padyshim, po thuaj se çdo televizion në Shqipëri e ka, por mbi të gjitha, përballesh me një pasdite ku ke përballë për shumë dy kolege si Rudina Magjistare për Bjeta Sula që e kanë kthyer atë gjë në të them të drejtën, garën e kam me ton në thonjza nëse do të thosha që kërkoj të marë, po themi, audiencë, sepse në këtë fush, për këtë hymë të gjithë. Dhe po rrotullohesha për të dalë nga jo skema klasike një pasditeje, dhe kjo formula me të gjithë ekipin tim pjesë në tavolinë, më dukë sfida me bukur dhe në fakt ti ke qënë vetë, edhe shumë kolegë dhe miqë tanë kanë qënë aty, ka kryohet një energji, duke i qënë se unë i kam lënë të gjithë hapsirën e durë, të gjithë atyre që janë kolegë të mi dhe bashkëpuntorët ekipi im, janë të gjithë profesionistë, Suada Daci, Jonida Liçkolli, Santana Qomora, Klajt Gorica, Gladiola Bilbili, Meri Gjini, astrologia ojnë që ne bën jetën më të bukur, pra Anajt Kaloti, pra janë të gjithë personajë që kanë qënë pjesë e produksioneve televizive dhe tani kanë arru në tavolinën time. Se ke i denë sa mirja, sepse kur nuk e adal do të vetë, ja lë atyre e them ka mundë si të lutëm të mërëni me këtë punë dhe e di që kam zhitur një ekip që gjithmonë ka ditur të prodhoj një gjithë dhe e kam më të thjeshtë, Olona. Pra kam kuptu që pas ka i gjithitesh jo nuk ka që më duhet vetëm protagonizmi. Mund të ndaj gjënë shumë mirë dhe prapë quhet autore fjodura e programit dhe besoj që ja kemi dalë deri diku. Absolutisht ja kemi dalë, sepse pasdite janë të vëshë tashmë është kthyer një emision që e shohin dhe prodhon lajmë, sepse një nga sfidat kur merresh me formatet të tilla, prapë gjithmonë se duam zonë të t'i referohemi, emisione që ti ke bërë për shumë vite, nëse nuk ka qenë të prodhoj një lajmë për portalit, po të bëj një intervistë bukur, sot qëllimi është edhe që të bëhet një lajmë. Dhe ju ja keni dalë dhe keni prodhuar goxha lajmë dhe keni marrë goxha intervista ekskluzive. Falinderit. Ju ndërtojsh edhe rëfimin për herë të parë i Klevjës. Po, që ishte një sfidë në vetë. Shumë njerëz mund të jetë habitur, pikërisht për faktin, duke marrë parasysh që Klevi është një personazh rrjeteve sociale, shumë kontrovers, shumë i kritikuar në shumë raste, ndërsa Fjodora është Fjodora Fjora, është Fjodora Shik që interviston piktor, artist, solistë të teatrit, operës dhe baletit. Si ishte të vijesh për ballti? Po shumë njerëz më kanë thënë pikërisht këtë gjë që më the ti. Po kush jemi ne, Aulon, sot, që pretendojmë që bëjnë mediat mos merrem me fenomenet? Ne tani duhet të kuptojmë që bota hecën me një shpejtësi kaq maramendse dhe ata që sot janë influencë për masat e të rinjve vijnë nga rrjetet sociale. Ti vetëm në momentin kur shikon se sa njerëz hyn live për të parë një performancë në TikTok të Klevjës Serbianos, atëherë ti thua, kaq shumë njerëz nuk i kanë bledh as në një tubim politik një parti e vetme. Nuk kam parë një lider shqiptar që të jetë kaq shumë i ndjekur nga 35.000, 50.000 vet live në TikTok. Tani, unë dua apo nuk dua, duhet të zhvesh veten nga çfarë lloj kompleksi që më bën mua një personalitet që ka investuar të jetën e vet dhe të them, çfarë është ky fenomen? Në fund të fare, misioni jonë si gazetar është të kuptojmë, nuk ka rëndësi, nuk kam asnjë arsye apo një nevojë që t'i vëj një etiketim. Mua ndoshta nuk më pëlqejnë gjërat që bën Klevjo. Megjithatë, nga ana tjetër e ndjej si detyrë në momentin që ai pranon të më japë një intervistë ekskluzive të rrezikoj. Kam rrezikuar vërtet dhe me shumë të drejtë, shumë të drejtë, shumë njerëz sot që më ndjekin thonë çfarë nevoje kishe ti ta bëje këtë gjë. Më besoni që nevoja më e madhe ishte të kuptoja fenomenin. Dhe sigurisht nga ndoshta pa dashje, kam fyer publikun tim, atë që kishte ndërtuar një lloj imazhi shumë intelektual për mua. Nga ana tjetër, kam shuar një kureshtje shumë të madhe për të kuptuar se si funksionon kjo bota e sotme, cilat janë modelet që ndiqen, pse ndiqen, dhe pse turma të rinjsh bëjnë tifo për njërin apo për tjetrin, sepse në atë rast, gjithë intervista ime e famshme me Klevjon ishte në lidhje me konfliktin e hapur që i pati me Noizin. Atëherë në studion tim erdhi Noizi, askush nuk e gjykoi, edhe pse ne qeshëm dhe diskutuam për një këngë që thoshte 100 dieshile dhe 100 të bardh, dhe askush nuk u mor me këtë gjë. Megjithatë, të gjithë të tjerët u morën me faktin që dolëm dhe morëm të mërziti. Të mërziti kjo gjë ku pe komentet, ku pe feedback-un, reagimet. Shiko, unë e prisja.
Me gjitha të, një gjithi të them me shumë seriozitet, në asnjë moment nuk vajta tërsisht me mendjen time. Sigurisht, jam konsultuar dhe e kam marrë si risk për sipër, duke patur parasysh audiencën që do kishte më pas, sigurisht. Tjetë vetë që sot njerëzit jetojnë dhe punojnë për klikime, unë nuk e bëra domosdoshmërisht për këtë, por e bëra për të thënë që unë mund ta bëj edhe këtë. Unë kam marrë njëtën time intelektualet më të mëdhenjë të këti vëndi, kam patur fatin, dhe jo vetëm të këti vëndi. Dhe sigurisht ne përballemi me një mod të Kardashianve, të Kanye West, të Clevio Serbianos, të Noizit, dhe sigurisht janë njerëz të cilët në një mënyrë ose në një tjetër janë drejtuar artit në formën e tyre. Dhe janë modele që po rrjedhin në pahequr dorë njerëzit nga qenit intelektuale, por këto janë modele që na rrethojnë. Dhe ne nuk mund t'i mbyllim syt dhe veshët dhe bëjmë sikur nuk i shohim, sepse i bindet t'jemi shumë falso me veten tonë. Po të kthehem pas, mund të kem dhe unë një një pyetje se si do ta kisha bërë atë intervistë. Unë vetë personalisht e kam ripar, pastruar nga shumë gjëra që sigurisht kam menduar që nga ana etike të mos jenë aty. Megjithatë, vlerësova edhe disponibilitetin e atij djalit, i cili ulej përballë me një njerëz që edhe ai vetë dinte që ishte shumë sfidë e hapur për ta bërë atë intervistë. Dhe është impostuar jashtëzakonisht shumë parë, si ishte fundoli ajo që doli, finalja ishte ajo që ishte. Në fakt në terma mendoj unë mediatik, ne nuk kemi shkelur asnjë lloj etike, e vetmja gjë që ndoshta do të ishte në diskutim, do të kishte qenë orari i transmetimit, që mund të kishte qenë edhe në një orar pak më të vonë. Për pos fakti që flitej për një konflikt të hapur, po jo se aty është promovuar diçka tjetër. Ka pasur gjatë gjithë rrugëtimit tënd si gazetar, intervistuese, personazhe të cilët ti ke thënë nuk do t'i kem në emision dhe nuk i ke pasur asnjëherë? Në fakt, më duhet të rrëfehem tek ty që në momentin që hyra në një emision të përditshëm e hoqa këtë si shprehje, mund të ta kem pasur, sepse rrugëtimi jon tani që në vitin 98, o zotë sa e lashtë më duket vetja. Nuk ka rëndësi se sa je rëndësi pasi si duket. Si ndihesh, ndihem shumë mirë, Aulona, duket parë ty në formë Aulonën, i them vetes çdo ditë, o Fiodora, të lutem filloti ngjash pak, duhet më marrësh në dorë në këtë pjesë, se kam nevojë për motivim. Me kënaqësi. Po të lutem publikisht. Se më pëlqen palestra, po asnjëherë nuk e gjej 100% atë motivin që t'jem sistematike. Por shkoj gjithsesi. Duke u kthyer pak tek njerëzit që kam thënë që nuk do t'i kem asnjëherë dhe nuk do t'i kem. Jo, në fakt gjithmonë kam pasur përshtypjen që njerëzit mund të mos mvinin mua. Madje kam pasur, ja kam thënë edhe Noizit në intervistë këtë gjë që kam pas një batutë, thosha gjithmonë, po nuk më vjen Noizi në intervistë mua. Pra, është kjo që themi që gjithë njerëzit ishin mësuar që unë merresha me Ismail Kaderen, me njerëz të cilët vinin nga një botë intelektuale, domethënë profesor të shkencave, aktor, regjisor, mendje të ndritura. Po këta janë mendje të ndritura, më kupton, të gjitha çunat në mënyrën e vet. Janë mendje të ndritura dhe unë thosha nuk më vjen Noizi në intervistë mua, po çdo Noizi në intervistë. Unë thaj që Noizi erdhi dhe ndoshta ka dhënë një nga intervistat më të bukura të jetës vet. Kështu që në momentin që hyra në një emision të përditshëm, e kam thënë edhe në vend tjetër, më kanë ardhur në tavolinë me sinqeritetin më të madh njerëz me të cilët jo vetëm që nuk flas, por që unë si një natyrë shumë e qetë që jam dhe që njerëzit nuk e presin, janë njerëz të tillë të cilët në konflikte sipër që kam patur i kam thënë shikot, lutem, herë tjetër, po të më shosh ndryshon rrugë se kush e di me çfarë mendje më gjen. Dhe ata njerëz i kam pritur në tavolinë time, i kam intervistuar, i kam respektuar për hir të asaj që është profesioni im i gazetaris, dhe i flasun apo nuk i flasun më mbrapa, ata e din shumë mirë dhe sigurisht që nuk kam për t'i folur. Por kur nuk i kam thënë një redaktori timit që më ka propozuar një emër që dua të kem filan personalitet apo personazh të ftuar që ti nuk e për të ftuar se unë nuk i flas atij. Më ka ndodhur që të mbaroj emisionin dhe më thoshë shiko se unë me këtë nuk flas. Edhe nuk e kanë kuptuar. Edhe nuk e kanë kuptuar sepse e kam për detyrë të jem profesioniste në atë park. Kështu që çfarë të bën që të mos flasësh me dikë? Sinqerisht, më bën mos mirënjohja. Dhe kur them mos mirënjohja, ne si popull kemi një veçori të çuditshme, po ti e ke hasur dhe vetë shumë herë. Ne flasim, po flasim shumë.
dhe i cënoj mjetët e tjerve pa pikën e përgjegjësisë mbi vete. Po ajo që më shqetëson më shumë të mbi të gjitha është se si një femër mund të flasë për një femër. Pra unë mendoj që jemi të gjitha vajza në një shoqëri shumë sfiduese, sfilitëse. Dhe të përpiqemi të ulim punën e njëra tjetrës është gesti më i ulët dhe më i shumtuar që dikush mund të bëjë. Dhe unë cënohem dhe prekem vetëm në këto moment kur dikush merr përsipër të flasë për mua. Duke më njohur shumë mirë se kush jam, se nuk flas për dikë që nuk njeh, sepse mund të dali dikush domos se atë ajo kështu. Po njerëz që më njohin dhe më kanë parë punën dhe inati i bën të vegjël, këta janë ata që më shqetësojnë më shumë. Dhe këta janë ata që më bëjnë që të vë një mur shumë të madh përpara dhe them, sado i Zoti apo i mirë ti është në momentin që ti ke marrë përsipër të flasësh për dikë. Pa marr parasysh që ai njeriu aty po lodhet, po sfilitet, nuk të ka rënë në qafë për asgjë. Më thënë, nuk ç'është kjo formë në Shqipëri, me kaq lehtësi të madhe ta përflasësh dikë. Ti përballesh çdo ditë në rrjetet tua sociale. Më të gjykojnë për djalin, të gjykojnë për punën, të gjykojnë për rrobat që vesh, të gjykojnë për peshën që ke, të gjykojnë për të dashurit që i ke apo nuk i ke. Tash, e kupton? Drejta haj. Pse ke të dashur? Wow! Për ata që i kam dhe nuk i kam, tash e ulon. Po mirë, shiko, se tani e di si jemi bërë në emision, se mbin çdo ditë njëri thua, po jeta jote publike e private si është? E thonë, jo, nuk flas për jetën e vërtetë. Po mirë, pse çka jemi ne, prej guri apo prej druri? Faleminderit. Çka jetojmë ne me frymë me ajër? Po më fal, po se është denat tani dhe na lejohet të flasim. Po nga lindin fëmijët nga sqetulla? Se në habitën këta njërë. Shko ka dhe personaje që janë të martuar dhe prej vite që thonë, jo, nuk dua të flasë për jetën time private, por ama në Instagram dhe kështu i ketë gjithë duke e promovuar sa më shumë që të mundën, sepse aty shesin. Okej. Ti e ullur dhe koltuku i psikologut. Po. Ke qënë dhe njëherë më parte psikologu? Jo, po kam menduar shumë seriosisht që të shkoj, si të mos kote e fundit. Sepse... është kjo që thash pak më parë, ka patur ca momente që më kanë shqetësuar kaj shumë ardhënjet njerëzore, sa që edhe pse i kam thënë vetës time me shpirë, që shikoti nuk e për ta lejuar vetën tënde të shqetësohesh kaj shumë, jam shqetësuar. Jam shqetësuar dhe kam kuptuar që unë vuaj sindromën e ati njeriut me zemër shumë të mirë. Njerëzit që më njohin nga afër e din këtë gjën. Unë për lotem po të shoh një plak të përhumbur në rrugë. Jam e bindur që, dhe më ka ndodhur, që e ka marrë për dore, të kuptoj ku po shkon, po të kaloj një lyps dhe nuk i hodha lek, sepse me veten time kam atë luftën e madhe, po shiko se ky lekët nuk i mban në vet, jam merr dikush tjetër, kthehem mbrapsht dhe po i gjeta prapa aty, do t'ja hedh se zgjon ato lekët se m'plas shpirti. Pra, e vuaj shumë edhe marrëdhënie njerëzore, Aulon. Dhe nuk është gjë e mirë, sepse kemi kaq shumë njerëz të cilët janë gati të na bëjnë dëm, pa kuptuar edhe ata vetë, nuk e kuptojnë se çfarë dëmi të bëjnë në fund fare. Dhe kjo gjë më ka bërë shpesh herë të mendoj që më duhet ndoshta të shkoj një herë te psikologu, të kuptoj me veten time deri ku mund shkoj, ku janë limitet e mia në marrëdhëniet me njerëzit. Po kemi patur ndarje që na kanë thyer zemrën dhe i kemi qarë kaq shumë vetes sa mirë do ishte të shkonim te psikologu dhe të na jepte në një ide që koha shëron gjithçka dhe gjithçka do kaloj dhe po ka qenë shumë i rëndësishëm do lër në një shenjë aty, po s'ka qenë do e harrosh. Po janë kemi patur haruar në fakt kjo ndarje shumë apo ka lënë. Jo të gjithë. Ka që kanë lënë shenja të gjata, të thella. Aulon, po unë jam 45 vjeç tani. Sigurisht që kam patur gjëra të rëndësishme në jetën time, po aq të rëndësishme sa që vërtet ma kanë bërë jetën më të bukur dhe në momentin kur jam darë sigurisht dhe më të vështira, por mendoj që kanë qenë momentet vështira që edhe unë e kuptova që me kohën kalojnë dhe harrojnë. Por kam fatin që të kem njohur njerëz të jashtëzakonshëm, pse jo disa prej tyre ti kem edhe miq, shumë miq, sepse mendoj që njerëzit e rritur mirë dhe me dashuri nuk gjykojnë asnjëherë se si ndahen dhe përse ndahen dhe koha i vënë në vend, ndoshta dhe ato mërit që njerëzit mund të kenë në momentin kur jeta të përballet me këto lloj sfidash. Do të thënë mund të mbetesh mik me atjetër, unë them që po. Absolutisht që po. Mbetesh në momentin që ti kalon me veten tënde të gjitha ato keqardhjet,
pasigurit e tua dhe i vë ati raporti një emër që sigurisht asë një raport nuk mbyllet me dëshirën e të dyja palve, gjithmonë dikush lëndohet, ose të dyja palet lëndohen, por vjen një pikë që ti me veten tënde ecën përpara dhe e reflekton dhe thua, okay, ishte për të bërë dhe do ndodhte. Po ku partneri aktual më mos jetë shumë dakord që ti jesh mik me ishin? Tash i disi shpona këti partnerit aktual, duhet të mësoj dhe të kuptoj me kë është përballë. Kupton, nëse nuk ka bot kuptimin tim, që kam një jetë që investohem për të qenë kjo që jam, një njëri shumë i vendosur në gjërat që bëj, dhe nëse jam me të, jam me të. Mua nuk më cënon asgjë në jetën time nëse i flas apo përshëndes apo kam një misi me një njëri që kam dashur dikur në jetën time, është problemi ti, nuk është problemi im. Unë sigurisht nuk fal pasiguri, për këtë jam e bindur, sepse jam njëri shumë i drejtë për drejtë, shumë e qartë. E vetmja gjë që mund të kem problem është qasja që njerëzit kanë dhe fjalët që njerëzit thonë, dhe sigurisht personi me cilin ti mund të jesh ndonjëherë dhe mund të ndikohet nga kjo se jemi njerëz, nuk jemi prej guri. Megjithatë, në rastin tim unë jam treguar gjithmonë e drejtë për drejtë. Mund të mos i ketë ardhur mirë, por nuk di të gënjej. Ka pasur meshkuj që kanë dashur të ndryshojnë? Jo, po ka pasur meshkuj me të cilët kam ndryshuar në aspektin që jam rritur, si personalisht ashtu edhe profesionalisht, pra jemi rritur të dy dhe ndoshta kam patur një impakt shumë pozitiv të njëri tjetri, por mbi të gjitha jam rritur edhe si njëri. Pra në aspektin kam marrë prej tyre ndoshta më të mirën dhe i kam dhënë nga vetja ime shumë, se unë jam absolutisht, nëse gjërat ndahen në dhënës dhe marrës, unë jam padyshim dhënës. Më shkoj jeta duke dhënë dhe duke... Kjo të bën të vuash më shumë. Prandaj po thosha për psikologun, vuan, se në momentin që jep, ti dhe pretë, kupton, dhe rritën pritshmërit dhe sigurisht këtë bën të vuash. Do të thënë, ta thash, vuaj, kam vuajtur edhe për shoqërinë, kam vuajtur edhe në marrëdhënie personale, dhe nuk është gjë e mirë, por nuk ndryshon njeriu në këtë moshë. A është më e fortë? Jo, mëson si të cilësh, pa por e fortë, në jastëkun tim, aty i qetë gjitha hallet me veten. Dhe mund të them edhe 150 herë vetes që si ka mundësi që po një lloj vuan dhe kjo gjëja të bën të jesh kaq vulnerabël, edhe duke e ditur që mund të vi një fund i tillë. Megjithatë, i them vetes time gjithmonë, ke vetë fatin e madh, mi vajzë të kesh akoma ndjenja, edhe të vuash edhe për këtë gjë. Kështu që mendoj që kjo gjë më bën njerëzore dhe më bën njëri në fund fare ditës se nuk kemi... Por kam mësuar një gjë. Kam mësuar të kontrolloj impulset. Pra me moshën, kam mësuar të kontrolloj impulset. Kur flas impulset, flas tipit të marrë telefonin, të shkruaj një mesazh në nerve sipër, të hy në një argument, duke e ditur që jam e nxehur. Ja, sot për shkak që po flasim bashkë, më duhet të shkoj të bëj një debat në shkollën e djalit, dhe kam 5 ditë që elaboroj me veten time se si do të shkoj dhe duhet ta qetësoj totalisht veten time për të shkuar më pas për të qenë në diskutim me ata që sigurisht janë njerëzit që do ta zhvillojnë nga ana intelektuale fëmijën tim. Kështu që ti e prind vetë e kupton këtë nervin këtu që të duket ndonjëherë, por duhet më mësosh por... pastaj se si të arrij dhe unë në këtë. Po kjo do vërtet kam 5 ditë që duroj dhe nesër me shpresë do shkoj ta takoj. Cili ka qenë momenti më i vështirë që ka kaluar në jetë? Okej, momenti, më falni se, momenti më i vështirë që kam kaluar në jetën time, mendoj, ose jo mendoj, po është pa dyshim, momenti kur baba im ka bërë një aksident dhe jeta jo ndryshoj totalisht, e tia po e po, sepse nga i njëri shumë aktiv, shumë i bukur, shumë i jashtëzakonshëm, ashtu është edhe sot, sigurisht. Jeta e ti shkoj nga një njëri i tillë, një njëri me aftësit kufizuar, nëse mund të gjem kështu, në një... Do me thënë, ka ca gjëra njëta ulona, për të cilat nuk të përgatit kush. Sigurisht njëra për këtyre në plan afat gjatë do tjetë edhe largimi nga jeta, njerëzve që ti do shumë, po kur përballesh me ca gjëra për të cilat ti thjesht nuk e asë një fuqi, si që është shëndeti, me tisa raste, si në rastin e babajti, mund tjeti që farë do dhe mund tjeti një aksident, si që ndodhi babajti, po mund tjeti një së mundi që shfaqet papritur, se kemi të gjuar shumë këto ko.
Dhe në momentin kur ti kupton që në këtë bot nuk të mjaftojnë parat e askujt, njohjet që ti ke, mundësi që ty të jepen, që ti të ndryshosh atë që ka ndodhur, atëherë ti kupton që je njeriu më i pafuqishëm botë. Dhe ta pranosh këtë fakt, është problemi më i madh. Unë kam rënë në depresion, në kohën që më ka ndodhur kjo gjë, sigurisht u shkëputa edhe nga puna, atëherë kam qenë në klan, ndryshova ekran. E kujtoj si një nga periudhat më të errta të jetës time, kur kam qenë tani që bëj reflektim, sa atëherë nuk kuptoja se ç'më ndodhte, totalisht në depresion, nga pafuqia dhe pamundësia për të ndihmuar njeriu më të shtrejtë jetës time, edhe pse një fakt ishte shumë i thjeshtë, shkenca nuk ka shpikur ende sot një shërim për dëmtimin e shtyllës kurrizore. Nuk e njeh. Dhe të kuptosh që ti je i pafuqishëm për të ndihmuar njeriu të më shtrejtë, kupton se sa e rëndësishme dhe sa e rëndë është kjo. Dhe njeriu i mësoka këto, i kaloka, i përtypka, dhe këtu vjen ajo fjala e famshme që kemi ne shqiptarët. I ra gurit dhe plasi, i ra njeriu dhe e mbajti. Kështu që edhe puna ime në këtë rast, si e kalove? Atëre, Aulon, më kujtohet që ka qenë një periudhë shumë e vështirë. Dhe rreth një muaj e pak kemi qenë bashkë me mamin në spital, të dyja. Bëni me turne me njëra tjetrën, babi ishte në atë që për një periudhë kohë ndeti në reanimacion, pastaj doli në atë dhomën kryesore sepse ishte njeriu me dëmtimin më të rënd aty në pavionin ku ishte dhe sigurisht e drejt për drejt me infermierin. Arriti një pikë, të them të drejtën, që u lodha kaq shumë nga ana mendore dhe fizike, sa që e them me shpirt që i kam vajtur prindër vetmi dhe i thash nuk mundem më, nuk arrija ta përballoja atë më. Dhe këtu i heq kapele në mënyrë të jashtëzakonshme, fuqisë së madhe që nënat kanë. Dhe që në këtë rast ishte mamaja ime, e cila nuk hoqi për asnjë moment dorë, pavarësisht lodhjes mbi ngarkesës dhe gjithçka që na kishte ndodhur, njeriu i vetëm që nuk u dorëzua në asnjë moment. Sigurisht, në ato moment u shkëputa, erdha në Shqipëri, pata një muaj jashtë zakonisht shumë të vështirë, po largimi nga kontakti me babin bëri më mirë, pra më bëri që të merja pak frenat në dorë dhe të filloja të kuptoja që nëse unë nuk reagoja, familia ime me siguri që do humbiste në këtë fatkeqësinë e madhe që na kishte rënë. Vllai jetonte në Greqi dhe mbaj mend që kam shkuar pas 2 ose 3 muajsh sërish te prindrit. Ka qenë një nga skenat më të rënda që mund të kem parë në jetën time, sepse ja bëj surprizë, i shkoj në spital dhe më besoni, këtë nuk e kam thënë asnjë vend tjetër, e gjej babin që në dhomë kishin hyrë mjekët, i kishte mbledhur ujë plagës sepse kishte edhe një goditje në mushkëri dhe në momentin që unë hy aty. Nuk kam për të haruar sa ti më gjallë, ai doktori i bëri një incizion me goditje që është, si më thon, një çpim në mënyrë që dilte. Dhe unë u përballa me një curril gjaku që doli dhe imagjino shokun që psova në atë moment të hysh, domethënë të mos kuptosh çfarë po ndodh, çfarë ishte. Dhe thjesht thash se vdiqa, rasht ngela aty në derë, nëse kaloi ajo situatë, doli mami, më kapën ato infermierët, më shpjeguan që si shta asgjë, ishte një gjë që duhej bërë një procedurë. Dhe aty kuptova që nëse unë e lëshoja veten atë farpike, gjithçka do shkonte. Dhe fillova të flisja me babin, me mamin, filluam të kuptonim dhe të besonim që ajo që na kishte ndodhur ishte një gjë mbi të cilën mund të jetohej. Sot e kësaj dite babi imi jep makinës, vjen nga Greqia në Tiranë. Pra mora, si me thon, frenat në dorë dhe fillova të flisja dhe babi që shiko se ti vërtet ke humbur këmbët, por nuk e humbur as mendjen, as duart, as dëshirën për të jetuar, sepse në atë moment ai s'donte thjesht jetonte. Dhe të lutem shumë, i thash tani duhet boll, do të thënë fillo dhe bëu dhe ti pak egoiste, hajde ta marrim këtë situatë dhe ta çojmë përpara. Ka qenë një moment shumë i vështirë, vllai im që jetonte në Greqi, nuk e di ka përballuar shumë gjëra unë në këto ikë ardhjet. Mirë po mendoj që familja, kur vjen ai momenti për t'u lidhur dhe për të kuptuar arsyen se pse janë bashkë, janë pikërisht këto momentet. Dhe ti aty e kupton që për të gjithë gjërave të rrethojnë, nuk ka gjë më të rëndësishme se sa familja jota. Kështu që unë të gjithë atyre që meren me jetën e të tjerëve, e the meruni me familjen tuaj dhe me shëndetin e tyre, sepse është ja më e rëndësishme që ne kemi.
po në lidhje me djalin Alteon, si je? Je mami posesive, mami frikacake, që do gjithkohon ta kesh nën kontroll, që do që smuresh për një temperaturë, që trembesh për një temperaturë apo për një smundje që ai mund të ketë një grip? Apo i kontrollon emocionet në të tilla raste? Në përgjithësi, duke qenë se jam dhe vetëm, kam mësuar t'i kontrolloj, po momentet e para me Alteon kanë qenë të vështira. Sigurisht vetëm fare, ti tani më kupton, më mirë se kushdo tjetër. Kur ai ishte, më thëmë, pak se një vjeç, apo diçka më shumë se një vjeç, nuk e mbaj mend mirë tamam, mbaj mend një herë, më ka bërë çuni një temperaturë shumë të ulët. Jashtëzakonisht shumë të ulët. Dhe 35, nuk kujto, diçka u bë akull i ftoft. Dhe ka qenë o zot i madh. Llogaritura ishte rreth 1:30 natës, vetëm në shtëpi dhe nuk dija këtë të merja në telefon që t'i thosha ore çfarë të bëj. Domethënë, ç'të të bëj, ta çoj, ta marr, ta lë, ta nuk e di, nuk e di. Dhe mbaj mend përgjatë gjithë jetës time në raport me Alteon, mua më kanë ndihmuar një doktoreshë jashtëzakonshme siç është Ermira Kola, e cila është një mjekë që më ka bërë ta çoj Alteon përpara vetëm duke më këshilluar. Domethënë përgjatë gjithë rrugtimit të Alteos, ai është 9 vjeç sot, mund të kemi vajtur gjithsej 5 herë te doktoresh Mira. Është e jashtëzakonshme mënyra se si ajo më ka mësuar të hiq dorë nga paniku. Dhe un jam përpjekur të jem ajo mamaja që Alteo kur rrëzoi, që ishte i vogël, asnjëherë nuk çohesha me vrap e tmerruar. Por gjithmonë përplasja duar dhe i thosha e kape një peshk. Dhe Teo nuk mban mend të ketë qarë ndonjëherë, qarë më shumë tani që ka vajtur 9 vjeç, sesa kur ishte bebe, sepse në fillim panikoi, çoi i trembull dhe thoshte e kapa edhe një peshk. Se i thosha unë e kape një peshk. Kështu që e kam thënë Aulon, po ma vërteton edhe ti si prind që në këtë punë nuk ka formula. Absolutisht. Dhe ne vajzat dhe gratë mund të panikojmë ndonjëherë dhe nga hormonet tona, sesa në të vërtetë nga ajo që ndodh me fëmijët. Pra duhet të jemi shumë të sinqerta në këtë pjesë. Nuk jam posesive, i mësoj djalit tim t'ia dali vetë mban, nuk jam çuar kurrë nga karrigja për të shuar debatet mes dy fëmijëve dhe i urrej prindrit që marrin për dorë fëmijën e tyre duke qarë dhe shkojnë për t'i folur fëmijës tjetër se si duhet të sillet. Pra, gjithmonë i kam thënë Alteos, zgjidhe vetë, kjo është loja jote, është puna jote, janë shokët e tu, mua mos më thirr, nuk do të luash, nuk di të luash, nuk di të socializohesh me ta, ky është problemi jot. Dhe mendoj që kam rritur një fëmijë deri diku të pavarur, po me shumë dashuri nga ana tjetër, që për çdo gjë që ai ka nevojë, unë jam aty dhe jam për atë. Nuk dua një fëmijë ekselent, nuk do bëjmë të gjithë astronaut në këtë botë apo dhe që shumë njërë nga kanë treguar që jo ata që kanë mbaruar universitetet janë bërë milionerat më të mëdhenj botës, po të jetë njëri i mirë. Kjo është qëllimi im, domethënë me djalin. Për ta mbyllur me këtë pjesën serioze të intervistës, për të kalojmë te bare. Po, ti që tani do të ndam mend shumë. Jo. Unë do zgjasja pafund, edhe sikur ti ishin të gjithë. Ata të ulur aty te Koltuku kështu si ty. Ke ndonjë peng televizion? Peng televizioni. Shiko, Aulona, po ndoshta në një festival nuk jam prezentuar akoma. Kam qithë të vitin gazetari. A e që pala? Nuk, jo se e kam ambicje, por di të them që do të doja ta bëja dhe ta kisha në CV-n time. Ore, jeta është e gjatë, nuk i dihet, bëva ke e bëjmë vetë në një festival. Apo jo? Kështu që e fusim formulë dhe ndërto. Gjithë si ti aty e në TVSH, kështu që... Shiko, ka një gjë, duhet të jemi sinqert për një fakt. Unë bëj shumë mirë punën time që më takon dhe sigurisht mbetem me hapur për propozime. Nuk e diskutoj asnjëherë nëse unë kam prezantuar spektaklin të time dhe sigurisht kjo gjë nuk më ka munguar për fatin tim të mirë shumë bukur. Madje s'kanë qenë festival, por kanë qenë për masa, mund të them edhe më të mëdha se festivalet. Megjithatë, kam kuptuar që duhet të jesh i fokusuar në punën që bën. Dhe unë, emisionin e pasdites e kam të shenjtë. Më harxhon energji, të doja shumë ndoshta edhe të merresha me projekte të tjera, por e kuptoj që nëse bëj mirë atë gjën aty dhe ai është produkti im, në fund fare një gjë që sigurisht kalon, bën një zhurmë të madhe, kalon vitin tjetër, vjen dikush tjetër, ndërsa ai emisioni aty vazhdon dhe njerëzit hap pas hapi do merren me ty me gjërat që ke bërë. Sigurisht
këtë e them edhe për faktin që i respektoj maksimalisht me gjithë komplimentet, luftën, vërejtjet, shurmen mediatike që bëjnë të gjithë atyre që merë me festivali. Dhe nuk është e thjeshtë të marrësh mbi supe një gjithë të këtilë. Kështu që përgjatë gjithë kohës, t'jem realiste që ka qënë festivali, unë kam qënë në punë, në emisionin tim, çdo ditë dhe mendoj që po ta kisha cënuar veten duke marrë përsi për festivali në RTS, mund t'kishte qënë edhe një sfidë që mund mos e bëja si çdo e otek njëri, otek tjetri do lija pasdore. Po që... Tash, e pyetja fundit, po dhe këtë do t'a bëj. Hajde, t'a edhe një peng në jetë tua. Peng në çfarë aspekti? Në jetë, një peng që ti e ke që... Thua, ose pse nuk e bëra, ose pse e bëra? Po, prit mu se jam 25, kam shumë gjëra për të bërë akoma. Në jetën deri tani, se ti dhe 25 të tjera e ke në xhep, po vazhdove. Po, unë tani kam filluar. Unë tani kam filluar të shijoj gjëra tamam tamam, me thënë të drejtën. Peng në jetë. Nuk e ti mërë ta mendoj. Paske, për deri po, e, e çuditshme në fakt, nuk pas kam peng në jetë. Se për gjitha përgjigjet, po, kisha një... Kishën direkt, po. Se kam përpyrë... Në base, duke pyrë ndo një gotë, mund të më vinoj një ide, një se di. Okay. Okay. A, di, ke pyrë një gotë, për para kemi taksiratin e javës. Që është? I që më të më kërë, ajë taksiratu, pa puna të heqë. Është një loj shumë e thjeshtë, taksirati e javës, në përgjithësi. Po, më shtypin që ti do t'i gjesë dhe bëhet fjalë për titull portalesh që janë shkruar për ty, unë do them gjysma, dhe ti do vazhdosh titullin të gjithë. Si lexoj fare. Nëse po ne do ta provojmë, do ta provojmë. Ka një mini dënim le të themi, nëse nuk e gjen, gjëra të vogla. Nëse nuk e gjen, do të dërgosh partnerit një mesazh më fal. Kujt partnerit? Partneri që ke thënë në portale para 2 muaj që të tim, po të jemi realist, portalet kanë shkruar çka kanë dashur vet. Unë kam thënë jam në një njohje. Ti do pyesësh si shkoi njohja, s'ta them. Do ta vërtetojmë nëse do i çosh mesazhin apo jo. Po nuk çove mesazhin dhe vetëm që njohja. Iku. Iku. Okej? Okej. Në rregull? Okay. Ose duhet i gjesh ose? Okej. Okay. Qëse si unë do t'jap ca gota aty te bari dhe ti gjithsesi do diçka do ta thuash. Bukur. Fillojmë me të parin. Vdiqja për ty, Fjodora Fjora, i thot po? Propozimit për martesë. Nga kush ka qenë këtë propozim, se është edhe një? Ai është shoku im i ngushtë, yeah. Roberti, të cilin e dua shumë, me thënë të drejtën, dhe jemi shumë miq, po absolutisht asgjë më tepër, është shoku imi. Edhe është shumë i strac. E gjeti, që se e njofi me përshëndetje, Roberti. Rorin. Titulli i dytë. Më kanë ardhur tre martesa në derë. Fjodora Fjora. Fjodora Fjora, rrëfen, propozimet, po ku di unë tani? E di, e kam dhënë Ester Byliku, të po nuk e di se si është shpërndarë në për portale. Fjodora, rrëfen, arsye të më dha pëse se ka e pa, e drejtë. Mu ka jeti, më ka lëmë pa martuar, në fakt. është peng? Që si jam martuar? Që si që me, të fejgjit? Se di zemër, po jo të gjithë e kanë martesën të lumtur si e jotja, kështu që nuk e di a është peng. Duhet të pyesim në një që e ka pak më hall martesën. Se martesat asnjëherë nuk janë plotësisht e lumtur. Nuk e di, unë nuk them çfarë duket nga imazhi. Se në imazh ne të gjithë kështu i shohim. Titulli i tretë. Pasi postoj foton romantike nga pushimet, Fjodora Fjora. Na njeh me të dashurin e ri. Jo? Na flet prezent... për burrin misterioz. Flet për burrin misterioz. Po, po thuaj se... me këtë rast edhe po sqarojmë këto titujt e portaleve, po. Kush është ky burri misterioz? Po, e kam thënë atëherë, në fakt, një person me cilin isha në një njohje dhe nuk jeton në Shqipëri. Është i huaj, jeton jashtë Shqipërisë. Do ishte më mirë të ishte një partner i huaj? Sa shqiptar? Nuk kam fare asnjë lloj paragjykimi. Mjafton që njeriu që kam përballë të më bëjë të lumtur. Por në rastin tim, duke qenë se jam kështu kaq e bombarduar nga ky informacion i madh, sa të rit bëj Google Translate. Më mirë të ishte shqiptar. Ti vinte informacion, po se do googloj ai Fjodora Fjora do të gjitha. Kështu që më mirë shqiptar. Titulli i katërt.
i thash nëse këndërmend të ndahesh me rusen, Fjodora Fjora, i propozon për martes Begjet Paçollit, ose diçka e këtij. Po, mirë, ka të fjallë për Begjet Paçollit. Se di që më morën me këtë mësë. Mësë koti. Jo, në fakt, jo ka qenë, dhe bëtë në shpreja ka qenë, po më gacmon të Blendin, isha eftuar në emisionin Opinion, dhe po i treguja me shumë pasion që kisha qenë eftuar në dasmën e partë të Begjet Paçollit me Ana Oksën, dhe kisha përjetuar një dasmë të jash zakonçme, atë dasmën e ëndrave të mia, dhe thash, nuk kam ndërmend të martojmë, nëse nuk është një dasmë si kjo e Begjet, më falë, më tha mua Fevziu, po do të thuash që po qëse Begjeti ta bën dasmë, i thash, po pse jo, nëse aq ke ndërmend të ndahesh nga Rusia që ke, why not, me një dasmë të tillë, mund më prishë shmëndi. Po, imagino batuta tani, e këthyre në lajmë portalesh se vdesin shqiptarë, do një qik lajmë. Ka qenë ndonjëherë dasma, një nga të ëndrat e tua, si shumë vajza e kanë, kur janë të vogla, me qenë se e përmëndet tani, këto dasmi, dasmi. Unë vazhdoj të kemë akoma, se në fakt, gjithë jetën time e kam pasur këtë dëshirë në madhe të bëjnë të valen me babi. Dhe si doj që tjetë, babi im ka një shprejt madhe, po më problem është kërcesh ullë, thot, dhe më thënë, ty e zotni me madhe, se sa në këmë, sepse bim tani shakam për pjesën e karocës. Që sa herë që e kam menduar, them, ore, veç ti kisha bo një aheng këti Fadilit tim që të knaj, që i këse nuk kam halë tjetër. Po jo, nuk kam që në njerë tipike nga këto idealet, fustani, dasma, më sak gjithë jetën time, po gjithë jetën aulon dhe në këtë gjënë duhet jemi sinqertë deri në fund, kam dashur atë që në gjuhën e huaj quhet një companion, pra një bashkutar. Dhe jeta më ka shkuar duke e kërkuar, po me shtepe kërkoj akoma. Po dasmën? Dasmën? Nuk e kemi hequr dorë gjithsesi. Po kujt diet? Kujt diet? Nëse e gjen këtë bashkutarin? Po. Se jo. Me aheng të madhe? Unë vetë personalisht nuk e dha si kokër leku për dasmën. Unë të harxoj lek për dasmën? Jo. Me klering? Jo, jo, fare. Ai le të bëjë gjitha, mirë. Po nuk pati? Qaf pas vete. Titulli 5. Po si me ndonë të dujgjeu një që s'ka lek me bëtë dasëm, a ulona se jo zishtë. Jo, po të ra në kokë, ke i që pare. Po, më ra. Po jo, dasëm, na jo të bëjë se zbonë. Letë marrë në kredit, bëjë që dojë. Mora vesh, ti, ku do që je. Ose që do shofësht të intervjistën edhe do të marrësht si sfit personale. Po, se batuta është e në animës. Titulli i 5 dhe i fundit, të jemi 2-2 dheri tani, kështu që kujdes. E të mërshme. Harroj se e kishtë të ftuar, Fjodora Fjora, flet për herë të parë? Për Ronaldo Shark. Për gabimin që bëri, për ku di unë se çfarë, aman se Ronaldo ne kam dhe gjanë. Për herë të parë për gafën me Ronaldo, shumë po me me, o zot, doja të zhdukesha. Është e vërtet, është e vërtet, 3 ditë kam ikë nga Tirana, kam shku në Himar. Edhe i thosha shoqes time të ngushtë kanë shkruajt gjë, ajo, jo, fare. Ndërko gjithë portalet kishin në gjë, ajo, nuk ka pjesë telefonasi. Sepse është ajo gjëja që të thash pak më parë në intervistë a ulonë që jam mësuar gjithë jetën time të përgatitem shumë për gjërat. Dhe në atë moment aty, akoma kur e rrisë rrasë vëmëndjen, dhe e kam diskutuar dhe me Ronaldo, kemi pyrë një kafe dhe kemi qeshur, e sigurisht a i u prek shumë aty dhe sigurisht unë në ndjeva shumë keqë, sepse e kam thënë dhe u të them, nuk kam asë njëherë qëllim që njëri që eftoj në tavolinën time ta ofendoj në shfar të loj mënyre që ofta i loj ofendimi. Dhe ishte një humbje memoria aty, po përveç kësa ishte dhe një ngatares, sepse a i po fliste në veten e tretë për veten, dhe u duk si kur unë e bëra një gjëme qëllim duke, që nëse ishte në natyrë pak shu agresive, mënyrë si ka bërë emisionin, ka njërës që e duan, ka njërës që se duan, dhe shumë njërës e ju erdi si kur unë vërtetja kësha bërë me qëllim. Në fakt, unë nuk isha asë një loj qëllimi, dhe për mua është munges respekti shumë e madhe që njëri që ti e kënë tavolin, të të haroj emrin. Nëse dikur që ta kishte bërë këtë gjë? Po, të rëndit se do ishte edhe për mua, me thënë të drejtën, dhe deri diku e kuptoj dhe reagimin e ti, që sigurisht pati një përgjigje pak deri me nervë mbrapt, dhe unë edhe atë kaloha me shumë sportivitet për shkak gabimit që bëra vetë, dhe intervista vazhdojnë e nuk e ndërprem, sigurisht njerëzit u morën me atë të këthjallë që në aty dhe e montuan edhe si deshën, se po të vazhdojsh më mbrapa mund të kuptosh që ne e nesër mund time dhe bashkëpunëtor dhe kjo është gjoja që unë vlerësoj të njerëzit që din t'i kalojnë gjërat, por që për mua ishte, themu ndo njerët, theme shaka,
se kemi parë shumë gafa televizion, unë i kam hedhë gjithë poshtë, tak, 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 me atë të timen. Pse, edhe ti vetë do të vendosje, do të cilësoje si gafën më të madhe që ke bërë në gjithë të vite? Po, e vetëmja, nuk kam bërë gafë tjetër, ky është problemi, nuk isha mësuar me gafa, unë nuk isha bërë kur një gafë në transmitim live, dhe kjo për mua ishte shok, shu që mua më desh pak të merja vetën nga shoku që pësova. Tani jemi okej okay, dhe me Ronaldo, më besoj, shu që... Fitova. Me mik, po, edhe se të kam gjan, fitove, por do të marrin vesh nëse dhe kështë quar dikujt ato mesajin. Oke, oke. Mirë, hadi ikim pim një gota një. Qa do pish quat kjo pjesë e emisionit? Mirë, pa puna. Kush është pjesa ime preferuar? Inshallah e kemi këto. Jo, se kemi, po s'ka problem. Çfarë do pish me diçka që na gjendet? Kemi edhe këtë, kemi edhe këtë. What's this? Çfarë është kjo këtu? Po mirë, ja një konjak, okay, me konjak. Me kështu të rënda, unë vetëm se t'i jap në gota ujë, ëh? S'ka gjë se konjaku shërbehet edhe në gotë okay. Ti pak. Është di më shumë se mua që kam një jetë këtu në këtë bar. Si ke marrë dhënjet me pijen? E dua, me thënë të drejtën, jam dasha mirë se e pijes, po asaj të mirë sa më. Kush është e mirë? Po alkoolet shumë pak të rralla, të veçanta me shumë një konjak, po duhet ishte XO, një rum i vjetruar shumë, pra këto gjërat kështu. Një whisky japonez shumë i mirë, ose një vere kuqe që nuk mungon në iherë. Po sigurisht të një, meresh me fitness, një gocë, nuk meresh me këtë punti, të meresh me ushqim të shëndet që ne abuzojmë me jetën. Unë kam pas abuzuar. Shiko sa hodhi, por i sikur hodhi pak alkohol. Shiko, të betohem. Edhe kam dalë me ulqer në stomak, kështu që ja gëzuar. Më rrëm që ashtë ndeqë në vëndë. Dhe më tregosh historin më të sikleqme, më fani, më të lezeqme, kur je bërtap. O, zotim më të... Ka qënë, dhe me të tap për herë të fundit, për herë të fundit, duhet jenë bërë para rrët, ndoshtë në vitin 2012 apo 2013, kam qërëmi shoqen time me pushime në Cannes, në Francë, dhe jam bërë tap me verë të bardhë ose shampajnë, unë kujtohet mirë tani. E vetë mja gjë që mbaj e mund është që për rreth gjysmës së drekës kam parë muret e ati beach barit që në banjo në beach barit, kuptohet. Sepse kam vjelej shumë se që nuk di do më të zë qërë. Dhe që atëri jam gati e panikuar në momentin që ndje që alkoholi më brinë në nivellet larta, thëm të lutëm zotë mos më bëjtë të vjellë, se nuk dua të vjellë dhe me njëherë filloj edhe e ishtë dorë nga. E kontrolon vetën? Kam filluar të kontrolloj, po, por pje më pëlqenë, sigurisht më sjellë në humor, më sjellë në formë, më lëshon gjuhën, sigurisht bëjmë njëri më karismatik. Ke nevoj? Por të lëshliruar, kam. Po varet nga rasti. Po, në fakt është vërtet, edhe unë që më duket sikur jemi shumë motra. Sikur jemi motra binjake që na kanë ndarë në lindje, sepse njësoj edhe unë njerëzit mund të mendojnë shumë që jemi tipa të çlirët, pa komplekse, po ajo pija të ndihmon gjithmonë. Kam zakonun, o 1 milion dollar o 1 mizë do mbi. Zakonisht vjen miza, 1 milion dollar s'kan ardhur akoma. Jo. Po si pre të vin? Po ja kështu, si miza. Se nuk ka si të vinë ndryshë. Janë goxha. Po me punë të ndryshme kemi kuptuar që duhet shumë sforcë, sidomos në realitetin tonë, me qita të rrugës jemi. Ashtu? Po që jo, më shumë, ose me seriozisht, do na e bu një lajnë dhe na morën që... E bëjnë dhe tjerë, aman të keqen, jo. Po biznesi? Mirë, e cënë, sigurisht, unë e kam me shumë qef, e kam thënë dhe erë të tjera, restorantin që kam, bashkë me imikeshën time, janë dy të tjela, dhe sushi nga pasioni më i madhë, sepse vdisja për sushi, është këtyre në një gjithë të cilën e duaj erë zëvoni shumë, po më mërë madhë i të hasë, pëse kure ke vetë, nuk shumë kur për të ngra. Shtu që i lojgjith më rratë të tjerve që të shkojnë aty. Me gjitha të, është bukur restoracioni dhe unë e mendoj si një gjë që do ta bëj ditën që nuk do merrem me televizion, pra me restorante, do merrem me këtë gjë që... Ashtu, e? Po, më pëlqen, e kam shumë qef. Dhe më të nuk kam fare tur pas të angazhojnë, mas të në gushinas të... Më pëlqen shumë, e shijoj ushqimin dhe mesa duket edhe këtë shërbimin për të tjerët. Sfida më e madhe që ke pasur ti, si grua në biznes? Tatimet.
Apo aka uja. Apo njerëzit të cilët duhet të më shohin përballë që jam një gazetare, një personazh i njohur dhe mund të konstatojnë diçka që sigurisht duhet të ta bësh sipas rregullave. Bëj shaka se në përgjithësi jemi njerëz zakonisht shumë të rregullt, po sigurisht është një ankth e çuditshme. Po. Se si na ka ngelur gjithve kjo pjesa. Në përgjithësi janë të gjithë jashtë zakonisht shumë të sjellshëm dhe edhe kur konstatojnë diçka që mund të mos jetë bërë si duhet apo kanë një tolerancë, me thënë drejtën tani. Por kjo ka qenë gjithmonë një sfidë, disa herë mbi telefonin që jam është dhe shikoj se ka ardhur një kontroll, se mirë është jesh vetë aty duke qenë se i bën gjitha gjërat. Kjo ka qenë sfida më e madhe. Një, po sfida kryesore është padyshim cilësia, që ti të jesh vazhdosh vetësh në treg, sepse sot hapen shumë gjëra. Dhe në fakt këto gjërat me sushi çdo ditë, çdo lagje tani aty poshtë pallatit është vërtet, po njerëzit vin ta bëjnë diferencën, Aulon. Në momentin që kanë kohë që konsumojnë të ty, që shohin që ti nuk abuzon me çmimet që shumë e rëndësishme, po me cilësinë mbi të gjitha, që është akoma edhe më e rëndësishme për shëndetin e çdo kujt prej nesh. Sigurisht që kthehen dhe rikthehen dhe unë i falenderoj shumë gjithë ata që e duan ama sushin dhe e shijojnë atë. Gëzuar? Ja, gëzuar. Tani do vazhdojmë aty ku e lam sipër. Taj mesazhi më fal, nuk u çua sepse unë ta fala po. Në fakt para dy po s'më ke lënë ta marr telefonin me vete. Para dy muajsh, aq ishte bë gjiro e lajmeve në portale që fitora në një lidhje të re. Po. Po dhe më pyet i Blendi Salaj në emision dhe tha çfarë po ndodhet, thash jam në një njohje me dikë. Dhe sigurisht vazhdoj të jem në një njohje dhe dy muaj më pas, se nuk besoj se kam një orë aq thellë. Kështu që sa kohë të duhet ty që të njihesh? Po zakonisht kur njerëzit janë në distancë dhe nuk janë në të njëjtin vend, ndoshta duhet pak më shumë kohë se ç'e mendojmë ne. Megjithatë, nuk ka diçka për të thënë me të vërtetë, se besoj e ke kuptuar nga intervista jonë sot që nuk e kam problem ta them që shikoj Aulon, jam në një lidhje. Jo, nuk jam. Do të them jam ende duke përjetuar një gjë të cilën akoma nuk di ti kemë vënë një emër, që është shumë e bukur sigurisht, po që akoma nuk ka një emër të saktë, nëse mund ta konsideroj një lidhje, edhe për faktin se jemi shumë larg nga njëri tjetri. Është e vështirë të mbash një lidhje në distancë. Unë kisha provuar ndonjëherë, por nuk jam fare e prerë për këtë punë. Tani të them me sinqeritet, fakti që nuk e kam dikë prezant, jo se e harroj, po nga ndonjëherë më fut në rutinën e gjërave të punëve dhe kështu dhe ka veten që mund të jem duke flirtuar me njëri tjetër, se për sa kohë s'është vërtet. Kjo më duket një gjë shumë e vështirë, po të gjitha janë batuta. Kjo intervistë është një batutë e tëra, një batutë e madhe, por me batutë thuan shumë të vërteta që shumë pak janë të rralla të personazhet publik që do t'i thoshin edhe unë të falenderoj shumë për këtë gjë, realisht që je kaq e vërtetë edhe që më bën ta shijoj këtë intervistë kaq shumë dhe jep shembuj të tillë. Shumë faleminderit. Grash të cilat nuk kanë frikë të flasin hapur për njohjet, për lidhje, për seksualitetin, për ato që i bëjnë të gjithë dhe që i kanë të gjithë, që jo të gjithë i thonë hapur. Gëzuar, nuk e di. Do të bëj deklarat dashurie për Fiodorën tani. Edhe t'ja heq mendjen nga ato lidhje në distancë që mos të vuaj më këto. Ne kemi këtu në Tiranë, por nuk duan. Tikën mendja për ndonjë dhe ata kanë frikë tim për njohjet. E kanë dëgjuar shumë shpesh këtë gjë. O Zot i madh. Që këto meshkujt tani janë bërë çikush të shumë prikatsak, që nuk duan përgjegjësi, që ose di, un jam vetë përgjegjësi vetes time dhe me sa duket kjo gjë mund të intimidoj njerëz. Nuk e di ta them saktësisht se çfarë është. Di që un jam një njeri impenjativ dhe kur them impenjativ nuk do të thot për faktin që duhet bëj në një kala që të më mbushi mendjen se kush është. Po jam padyshim njëri me një karakter shumë të fort, i cili për fat keq ka mësuar të jetoj vetëm dhe të ndërtoj gjërat vetë dhe sigurisht në një marrëdhënie mund të japi shpirtin, po pret të njëjtën gjë nga njeriu përballë. Dhe njerëzit sot të vlerësojnë shumë, e për këtë duhet të jemi realistë, megjithëse do të thonë mund të kem pasur njerëz që më kanë vlerësuar jashtëzakonisht shumë këtë forcën dhe mundësinë time dhe aftësinë time për qënë kjo që jam. Dhe sigurisht, por e kanë të vështirë që të përballojmë pikërisht këtë lloj karakteri dhe këtë lloj njeriu në këtë formë afër vetes, se sigurisht shoqëria gjykon, po kur ke edhe një fëmijë ti shkon dhe paketë, sepse tani shumë njerëz mund të thonë, "Ore, nuk kam unë arsye pse të marr përsipër të rris atë që mund të jetë djali Fjodorës, dhe jo imi, mund të kem një jetë, mund të kem fëmin tim e tjerë, ka shumë para gjykime më brënda. E kam thënë gjithmonë që kur i takoj nënat shqiptare,
un jam gruaja ideale për to, në aspektin që ato më puthin dorën, më thonë të keqen nëna, bravo për gjën që ke bërë, je jashtëzakonshme, ama nuk jam gruaja ideale për djalin e tyre, sepse me siguri për djalin e tyre do dorën një nuse, që ti bën të gjërat fet. Pra, më beso që është kaq i madh ekstremi, kur një familje duhet ulet përballë fëmisë të vetit, ti thotë që shiko, shko për njëri si Fjodora, sepse unë e vlerësoj jashtëzakonisht shumë, ose nuk e vlerësoj, se sa shiko të keqe nëna se të kesh jetën tënde dhe të bësh fëmijën tënd, sepse nuk ka dhe asgjë të keqe në këtë mes, po ja që jeta kështu qënga dhe nuk është dhe aq e thjeshtë. Kështu që mendoj që një njeri nuk mund t'i marri të gjitha për sipër për një herë, dhe prindërimin dhe ndërtimin e jetës dhe një marrëdhënie serioze, dhe me sa duket kjo mund të ketë ndikuar në këtë pjesë. Për ty do ishte okay, ma mërmëndja që nëse të kërëja një... Sa serioze, se prap film të serioze. Po mirë, janë bisikur janë biseda që bëhen dhe në bar, ku ke pirë një gotë edhe qanë ato halë. Me të pa një orë, po mërë, po me bar, me bar tenderin sigurisht të dhe. Si flirton në bar? Me sy. E shef njerë, pas të vetëm kur shef një gjë që ka ardhë aty në Instagram, duke shef më e bukur live se sa në foto, të hëngër të mërë, t'jam e i thëmë, po t'i ke dy orë që më shef, dhe nuk, po qoj një gota, ku dy unë thuaj për shëndetim, a bëjat komplimentin live se nuk të gjenë gjë, ose janë të martuar edhe nuk kemi që në vipës taj. Da, jo? Ja, ja, fare, fare. Fare, hitë. Largë, largë, por shkrujeni live, po e thotë, po shikot, se ka nuk kam pa nga një anë edhe me shku qiptarës, përte dhe këtu kam pasur të betonë treqëreku në personajëve, dhe kur pëtë shumë si flirtonë ti, nuk ka si një herë jo, nuk flirtonë, nuk di. Një me thënë, të betonë, po të hapësh i derbisa dhe po të shikosh, me thënë, flirtimin e quajnë si kur është një gjë i morale, se po e pëtë apo se po e bëjnë. Po, ne po s'flirtuam një qikë në jetë, kemi vdekur, po ja ullona. Ne flirtuim gjdo ditë jetës tonë, me një mashkull të bukur në palestër, sepse na duket vetja më të mira kur hymë aty, me një person cilin e takojmë për intervjistë, na duket shumë karizmatik dhe pa e kuptuar dhe vetë, na ka pëlqyër mënyra se si fleta, po se kjo s'do të thot që ta zësh atë dashnorm, më falnja, flirtimi nuk të qonë pa dyshim në një akt seksual, por të bënd të ndihesh dhe t'i t'japësh edhe sinjale seksit për balë që je interesant, drejqita hajde, kur je interesant, syrit shef, nuk asë si nuk të shef. Kështu që nuk vdes kush. Dëzuar, kjo është pak për e sigurët. Me ndoj një femër, ke flirtuar në njërë? Qëfar kam bërë? Flirtuar. Jo, jo, jam shumë straight. Jam shumë straight. Me ndoj që jam... Ka që organike në qasjen ti me karshi meshkujve, saj që mund të kem të rejshur gjithmonë vëmëndje në femrave, të, po themi, që mund të kem flirtuar me mua, po unë vetë nuk jam, du me thënë, jam shumë. Si reagon nëse dikush të në një e gjinis të njëjtë të ngasmon? Në duke t'jo është, du me thënë, njerëm ka ndodhë një situatë, kam qënë para shumë vitesh, me të dashurin tim të asaj kohë në Paris, dhe kërkonim një lokal të dy, dhe s'po i gjenim, dhe në atë moment dy gra po dilnin nga hyrja një hoteli, dhe unë i them që më falë, a mund të më thuar se ku ndodhet Buda Bar, në atë ko nuk e di, është era parë që shka në Paris. Dhe ajo më pamë kështë e vështë një fatit, o, më tha, mua roho, dhe më thënë që të një vajtë ispanike, më kapi për dore, i motër, dhe nuk më lëshoj më dheri sa më qoj të Buda Bar. Edhe kështë u kujmë nga mraba e qeshte me lotë si idiot dhe më thushte mua, ajo më mori përdore dhe më qëj përdore deri të këbuta bar. Dhe në momentin që shkohet e buta bar e parë që nuk po i shpëtoja, do të ishte gati, do me të një flirtimi hapur e do të të pinte me mua, do të, nuk e di se që do të, i thashtë të shkoj pak në banjo, po sa po, dhe shkohet në banjo dhe mëjmën që e buta bar kështë disa kate, kështë nuk e di se ku më qefa, se ku i ka ti shpëtoja, dheri në këtë pik ka vajtur situata dhe vërtet në banjo mund që si një situatë që, wow, a ishte, në me thënë, thjesht për mjësi, a ishte, nuk arria të ndaja, po fakt ishte që nuk me lëshoj dore në si. Që e dhe ishte rëmbeu, ti bën shumë uthtime. Unë bëj shumë uthtime, sepse me ndoj që një nga pasionet më të mëdhaja që kam janë uthtimet. I adhuroj ato dhe të adhuroj dhe ty dreqë të hajë sa uthton dhe ti natë të kam. Do me thënë të shofaj shumë në për ato dhe në s'kam emision të përdiqëm. Si vipi kjo të kjo anija që kalon në lumë për shumull dhe nuk vajta do të unë. S'kam emision të përdiqëm. Të pengon, besoj dhe kjo, besoj të ka kufizuar disi. Po presa këtu mund bësh në i registrime dhe si dojtë ndodhë, ndodhë. Shiko, fund java t'i bëj.
Gjithsesi, dhe atë një muaj e pak që dalin pushime vere, nuk ndaloj që ditën që mbyll punën e deri ditën që kthehem jam me pushime vërtet pushime, pra përpiqem të bëj pushime. Cili është kujtimi më i bukur që ti ke nga gjithë udhëtimet që ke bërë? Kuba, padyshim Kuba. Është një vend i cili më ka impresionuar jashtëzakonisht shumë. Unë e kam vizituar në vitin 2010. Ndoshta 2011, nuk kujtoj, dhe kam vizituar herët shumë kur shqiptarët nuk e kishin fare as në fokusin e tyre Kubën. Pra ishte një vend jashtëzakonisht i veçantë për të gjithë shqiptarët dhe imagjinoj ne ishim dy shoqe që shkuam në pushime në Kuba dhe për mua që një nga eksperiencat më të bukura të jetës time, kam ndetur 8 ditë atje, kemi pirë rum pa fund, më zinte shumë pak gjumi nga jet lagu, po ndoshta edhe nga sasia e alkoolit në gjak, sepse ishte ai rumi nuk e kuptoja se si hynte në damarët e tu, kështu si rrithte këndshëm, dhe ai një popull i bukur, një popull që në atë varfrinë e madhe që e karakterizonte, tinte të jetonte aq bukur dhe e kam dashuruar atë vend. Po në atë kohë nuk ishin as kohë të Instagramit, më ja ulona, që ta dokumentoje. Po fotot i kam gjithsesi dhe besoj që nuk një gjaj bukur, nuk ka filtra, nuk kemi që në vi. E, po, je bërë një vajzë Instagramit tashmë prej kohësh, je aktive. Shiko, unë jam përpjekur që të bëj Instagram pa ndryshuar profilin tim. Nuk e di se sa e kam dalë, po ndoj njerë duhet të rëgëm dhe njështë që kemi dhe hire. Se da duhet mësë kujtojnë që tani se nuk kemi gjë, e kupton? Ato ke nevojë që ti tregosh në Instagram, sepse duken. Po ndonjëherë edhe duhet me i tregu, që me i thënë njerëz se thonë, "Oh, pas ka nevojë dhe kjo të duket." Po kam nevojë të ndihem dhe unë ndonjëherë femër. Dhe unë e bëj për këtë gjë, jo se kam nevojë të shes apo të marr klikime, sepse Instagrami im vetëm këtë gjë ka dëshmuar që unë nuk jam ajo e klikimeve të larta, po jam treguar gjithmonë njëri që kam pranuar ata ndjekësit e mi në mënyrën time dhe pa dashur të bëj shumë gjullurdi në Instagram, duke thënë gjithmonë ajo gazetarja, po që ka dhe një faqe të mirë Instagrami. Sot Instagrami ti di më mirë se sa unë është biznes dhe që ka prodhuar për fat mirë dhe disa nga tekat e fundit të jetës time unë kam arritur të përmbush nëpërmjet të ardhurave që Instagrami më ka mundësuar, siç janë udhëtime apo blerje ndoshta pak më të shtrenjta. Nuk kam bërë kështu atë buxhetin që mirë nga Instagrami, e përdor vetëm për të plotësuar ca teka dhe nuk ka dalë keq. Nga të paktë personazhe që ke mbetur e njëjta nga fillimi deri në fund. Po tani që të vocë e pra tash. S'ka një shushu që ka ardhur kjo këtë ditë. Po nëse shohim Fjodorën e para disa viteve, njohim e identifikojmë Fjodorën që është sot. Ka pasur momente kur ke pasur pasiguri dhe mund të jesh të nduar të bëje diçka më shumë ndryshime, të mëdha ndryshime. Ka pasur dhe ka momente, sepse përballemi çdo ditë me imazhe të reja shumë të bukura, perfeksionin i cili sa vjen e rritet, mirë po përballemi çdo ditë edhe me njerëz me cilët jemi rritur si Sarah Jessica Parker apo Sharon Stone apo Julia Roberts, të cilat kanë vendosur të plaken deri diku me një lloj digniteti që më zhdukur i bukur. Kam frikë nga rrudhat, them drejtën. Edhe unë prandaj kam bërë botox. Ke shohë që mos e vrit mendje. Po nuk është fjala tek botoksi. E kisha fjalën për ndërhyrje më shumë, sepse ti ke 2-3 modele, ke Cher për shembull, e cila është një fytyrë krejt e re, apo ke Madonën që është një gjë që është bërë si një 20 vjeç, çfarë thash, ose 1 milion dollar ose. Po të vin. Ajo e ka ndarë mendje. Dhe ke edhe këto modelet e tjera. Nuk e dim se kush është idealja, po mua m'pëlqen që të duke mirë me karar. Pra, do me thënë të kemi një loj, duke qënë se i kemi arritur, kemi mbritur një kohë kur teknologjia ne e mundë thonë këta, pa ndryshuar identitet, ti jemi pak më të fresta. Kaq, pas taj prishnia, kur të navi, ishala në vjen me 1 milion dolar. Pas taj nuk karën ti nëse kemi rruda, apo jo, sot e kam taks. Do të manifestojmë, do vish këtu, kur ti bësh, do vish, do thua është e mua, do vish ma premto publikisht. A Olona i bëra unë 1 milion. Qa do bëje ti? Qa do ndryshoni jetën tënde po të kishe 1 milion dolar? Po asë që, pëse duhet në ndryshoj të shka për 1 milion dolar? Në e ko ke 1 milion? Jo, jo, nuk ndryshoj. Nuk janë në i gjë madhe 1 milion dolar, më beso, Olona. Nuk janë në i gjë madhe. Më beso, e disa shpetja i gjenë vëndin? Po unë se... E për ku e gjë vëndin tim? Të duhet di gjë e parë që do bëje. Një gjë që nuk e bëndot me ajsa keta ni. Do bleja një shtëpi në Kodër, për balë detit, e cilat kishte një vresht shumë të madhe për para. Dhe besoj që pas të gjesh jetave të mia, do të jetoja jetën aty me shumë dëshuri, edhe mundësisht një varkë me vela.
Po do mbaronin ato për fat keq, po gjithsesi po po mendoj idealja kjo do ishte. Do mbaronin me këto të dyja, po do mbaronin. Ne kuptojmë. Më beso. Këto të dyja do mbaronin. Tash nuk mjaftojnë. Po erdhe 1 milion ka gjasa që të vinë edhe të tjerë. Pastaj, kështu që asnjëherë nuk i duhet. Ai ke gëzuar. Gëzuar. Duhet ta mbyll, po do ta bëj edhe këtë pyetje. Nuk e di, nuk dua. Shikoj, a mund ta mbyllim këtë herë që ju thjesht ta mbyllin të më hiqni nga transmetimi ndërkohë që unë flas. E kam seriozisht, mund ta bëni këtë gjë? Unë vetëm them para brakesh takohemi të martën që vjen, sepse kjo është një intervistë që unë nuk dua ta lë. Një histori me dikë më të madh apo me dikë më të vogël? Se thonë që në basë 20-ave me shkujt më të vegjën në moshë duke po më të vogël, mi Aurona, më të vogël si që ka ke mua bepse më të ma. Po që është kjo pike zes, po t'i ke Emmanuel Macron aty gjitha të president. Po që është kjo... Më të vogël, absolutisht nuk më rëzitem fare, po varet sa më i vogël, pas e mund të më diskutim, lëre këtë diskutimin. E lash. Më është, po më të vogël. Kaq. Kaq. Zuar. Hajde, zuar. Për Fjodorën, një intervistat më të bukra. Të falenderoj shumë. Me si ishte gjitha e... Je... Ndoha që sot duhet isha shumë e lodhur, po thash, kjo lodhja me siguri më karikoj pak më tepër edhe... Mendoj që e shijova dhe unë shumë të intervjis, shumë falenderoj. E mrekullueshme, realisht. Falenderoj. Jam ndoha më shumë falenderoj, du duket sikur se kjo as nuk flirton as me femrat, që shiko që ati për komplimenta. Mosu lodhë, nuk më lodhë fare. Falenderoj dhe ju që në ndoshit e me bindur që e keni shijuar dhe ju njësoj si unë këtë intervjis dhe këtë emision do shihemi sërish të martën që vjen, siç e thash, në orën 21 në ekranin e MTV në televizion. Natën e mirë. Ta-ra-ta-ta-ta-ta, ta-ra-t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 a